Vlera e shprejes, rrenja me treguers 4, e dyshit në fuqi minus 8, është A. 1 e 2, B. 1 e 8, C. 1 e 4, D. Minus 1 e 6. Zgjidhje. Për të zgjidhur këto ushtri, në nevojitej disa veti të fuqive. Një nga këto është vetia që rrenja me tregues M e A në fuqinës barës me A në fuqi M dhe M. Po A është një numër ngushër me 0. Dhe një veti tjetër, A në fuqi minus N e barabart një mbi A në fuqi N. Edhe këto A duhet të jetë ngushër me 0. Atëherë, për të gjetur vlerën e shprehjes, rrenja me tregues 4 e 2 në fuqi minus 8 barës. Zbatojmë fillimisht këtë vetin e parë. Do kemi. Pra këtu rolin e nëse log kjo minus 8 dhe rolin e nëse log 4. E do kemi. 2 në fuqi minus 8 të 4. Ose baras, 2, në fuqi minus, 8, pjesën për 4, 2. Baras. Tani, zbatojmë këtë vetin tjetër, vetin e dytë. A në fuqi minus në, baras me një mbi A në fuqi në. Atëherë, këto rolin e A se lotë këtë dyshi, e rolin e N se lotë këtë dyshi tjetër. Kështu që do kemi baras 1, i 2, në fuqi të dytë. Gjyshi në fuqi të dytë bë 4, që kjo është në bërbash me 1-4. Në alternativët, do t'ja kërëm sërë.